U gjetë në rrugë i prerë me thikë në fyt, niset me urgjencë drejt Tiranës, 35 vjeçari. Një person u gjetë në rrugë në Himar në gjendje kritike për jetën, pasi ishte prerë me thikë në fyt dhe kishte disa fraktura edhe në kokë. Ngjarja ndodhi mes ditën e sotme, ndërsa sipas policisë, shkaku i ngjarjes është bërë një konflikt i çastit. Pas ngjarjes së rënd, personi plagosur rreth të 30 vjetave është dërguar fillimisht në spitalin e Himarës, ku i nënshtrua menjëherë një operacioni dhe më pas është transportuar drejt spitalit të Vlorës. Pasi gjendja e tij paraqitet kritike, duke nisur një mjekim më të specializuar në Tiranë.